Një konkurent pasionant, i cili na ka ndjekur nga Elbasani në Tiranë. Nuk mund ta besoj Hazizi që s'do të jetë në X-Factor dhe provon e riprovon sërish. Dhe më shumë mirë që nuk dorëzohet, sepse publiku e pëlqen. Përshëndetje X-Factor Albania. Hello, hello, kush je ti? Ti? Kush je ti? Aziz Suruta. Kush? Aziz Suruta. Gabje. Elbasani. Qa do bërë sot? Do kënoj këngën playback për Flori Muma Jefi. Mirë, Jefi playback, hajt. Por me i kur, me muzik. Jefi. Playback, e? Po. Të lumë. Si performance me playback ishte përsosur. Pjesa e Florit ishte shumë e mirë. Ti... nuk je keq. Nuk je keq. Do thoja unë je... Falendej. E, po, na knaqe më. Se ke ti një talent, më falë që po ta them, nuk ke ti më talent. Si është ta pjesa? Se ke ti një talent, thojët fakt? Se ke, ha, e ke ti, si është? E ke ti një talent. Jo, me se ke talenti, nuk e ke, se ke ti një, të këshu këndoje? Këndoje kështu, se ke ti një talent. Jo, ajo është, e ke ti një talent, sepse unë nuk po ta them. Dhe ti, Edmond, mendoj që e ke? Këndoj. Mendoj që e ke talent. E ke talentin ti? Po. Po. Them që po. Ecim, votojmë? Votojmë. Faleminderit që erdhën, na kënaq edhe një herë, po të them. Unë mendoj që duhet të punosh edhe pak. Po, radhën tjetër do përgatit një surprizë për ju. Ajde, Mirash. Faleminderit, do të mirëpresim. Do numërojmë minutat deri atëherë. E ke ti një talent. E ka lojë fatën? E ka lojë fatën? Jo. Nuk e kalon. Nuk e kalon, po ishe shumë pak për ta kaluar. Vetëm pak të duhet. Desh e kalove. Herën tjetër, me surprizën që do kesh, do kalosh me siguri. Faleminderit. Faleminderit, ka gjë. Më paftim. Pani, po Al Capone ta të ndoj? Kam dhe Al Capone. Edmond, po, të lutem Edmond. Vitin tjetër, këtu jemi. Vitin tjetër, bëj e gati. E duam, edhe publiku e don Edmond. Edmond, po të pëlqen, a? Thank you.
Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ti vazhdon, vazhdon me playback. Edhe kjo ishte playback. Apo jo? Jo, jo, do të thotë kjo është tjetër. Mirë, mirë, bëre dëgjoj. Dueti jot me Elita 5 ishte perfekt. Bë refren. Ti vazhdon, si është ajo? Si e ka fjalën? A capella. Hajde. Ti smunta. A capella. Refrenin. Filloj që aty. Gati, bashk, bashk, gjithë bashk. 3, 4. Ti s'mund të kuptosh ton e zemrën. Ton ti s'mund të kuptosh atë një zemrën time. Si konkuistatori Amerikën Latine. Ta kam vjetu zemrën, unë të mere vole. Pas një shpes më thua se jam aj ka pole. Ok, faleminderit, faleminderit. Ja me pitu që ti çdo vit do vish në X-Factor. Po, është sigurt kjo që unë do vi. Sa herë këtë audicion ti do jesh këtu? Po. O do fitosh ti mundësinë për dalë çdo vit në X-Factor? Po, fitore ose ka.